Këtë ejnëte në ora 25:10 në RTK, ndiqeni jetën në Kosovë ku prezentohen të gjeturat një vjeqare të monitorimit të prokurimit publik. Kur ma shumë s'kemi pas raportime për qytetarve, madje edhe raportime vizuele. Qka zbuluan ekonomistët e birnit që i përcollën tenderet që u dhan nga 169 autoritete kontraktuese në Kosovë. Rastet e gjykuara për keqpërdorime me tender, vazhdojnë të marrin dënimet lehta. Kush përfitoi nga tenderet publik që u dhan gjatë një viti nga institucionet tona komunale e qendrore? Don, i kemi ruajt ato lidhje familjare, ky punon ata pasuruar. Pse s'po munden policia, prokuroria, auditori e agjencione tjera publike, të cilat janë pjesë e misionit të kësaj jave, me enal abuzimin me parën publike. Përkundrazi, gjykata është ajo që ka bërë lirimin. Gjithsesi, ne kemi ndërhyrë AÇP-ja dhe aktivitetet tjera, po i ka fillu, i ka ndonë lotë këtë nivel regional. Bravo, pesve. Ndishtë një jetë në Kosovë të ejnëte në ora 25:10 në RTK.